Grupi për studime juridike dhe politike ka themeluar qendrën për raste gjyqësore strategjike. Por çfarë është kjo qendër dhe cili është qëllimi i saj? Qendra për raste gjyqësore strategjike synon të forcojë sundimin e ligjit në Kosovë nëpërmjet procesit gjyqësor strategjik. Proces gjyqësor strategjik do të thotë të dërgosh në gjykatë raste të cilat i shërbejnë interesit publik dhe të mirës së përgjithshme, apo raste nga të cilat mund të përfitojnë një numër i madh i qytetarëve. Për shembull, proces gjyqësor strategjik do të thotë të dërgosh në gjykatë rastet kur një kompanisë i është dhënë leja për të vepruar, edhe pse është ditur se kjo kompani helmon tokën dhe u shkatërron të mbjellurat shumë qytetarëve, apo kur një organ i administratës trajton një grup të qytetarëve ndryshe për shkak të racës, gjinisë apo për arsye tjera diskriminuese, apo kur një institucion publik vazhdimisht shkel të drejtat themelore të qytetarëve, si të drejtën për të ndikuar në vendimet për mjedisin ku jetojnë, të drejtën për qasje në dokumente publike, si dhe shumë të drejta të tjera themelore. Kështu, qendra për raste gjyqësore strategjike praktikon procesin gjyqësor strategjik, pra zgjedh me kujdes, përpunon dhe dërgon në gjykatë raste nga të cilat përveç se përfitojnë paditësi individual, mund të përfitojnë edhe shumë të tjerë në pozitën e njëjtë. Por, cilat raste i trajton qendra dhe si? Qendra për raste gjyqësore strategjike përzgjedh raste të cilat mendohet se do të kenë ndikim më të madh në shoqëri. Raste të cilat mund të sjellin reforma ligjore, sociale dhe politike aty ku nevojiten. Qendra fokusohet në fushën e mbrojtjes së të drejtave të njerëzit, mbrojtjen e mjedisit, mbrojtjen e punëtorit dhe në shumë fusha të tjera. Misioni i qendrës është që të krijohen precedent apo shembuj të mirë për të ndjekur, në mënyrë që shkeljet e institucioneve publike të mos përsëriten më, apo së paku të ndëshkohen si duhet. Kështu, qendra trajton rastet kur institucionet publike bëjnë shkelje të akteve juridike të cilat dëmtojnë shumë qytetarë, apo kur këto akte kanë zbrastira dhe paqartësi që duhet të rregullohen, apo kur aktet juridike po keq interpretohen në dëm të qytetarëve. Përgatitja dhe përfaqësimi i rasteve strategjike në gjykatë bëhet nga grupi juristëve të qendrës, të cilët punojnë me profesionalizëm dhe përkushtim për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit dhe interesit publik. Qendra gjithashtu përdor hapësirat mediale, avokimin e vazhdueshëm dhe publikimin e analizave në mënyrë që publiku të informohet sa më mirë për shkeljet apo problemet e caktuara. Sepse vetëm një publik i mirë informuar dhe kërkues mund të nxjisë më tej autoritetet përgjegjëse të marrin vendime të drejta dhe në kohë. Qendra për raste gjyqësore strategjike i shërben interesit publik dhe është e hapur për të gjithë. Rastet përzgjedhen nëpërmjet hulumtimeve të bëra në qendër, si dhe nëpërmjet ofrimit të një platforme ku qytetarët mund të aplikojnë në qendër. Nëse mendoni se një institucion publik në Kosovë, si administrata dhe gjykatat, ka shkelur të drejtat e juaja, ju mund të aplikoni që rasti juaj të përfaqësohet nga qendra. Ju vetëm duhet ta plotësoni formën e aplikacionit që gjendet në webfaqen e internetit të qendrës www.cslkosovo.org dhe ta dërgoni në email adresën office@cslkosovo.org. Pastaj, komisioni i qendrës do të vlerësojë nëse rasti juaj mund t'i përkas procesit gjyqësor strategjik dhe do të ju njoftoj për vendimin. Nëse rasti juaj përzgjedhet, ju do të keni mundësi të përfaqësoheni nga juristët e qendrës për të mbrojtur të drejtat tuaja pa pagesë. Në të njëjtën kohë, ju mund të ndihmoni të tjerët që gjenden në pozitën tuaj dhe rasti juaj mund të bëhet ndryshimi që na nevojitet në Kosovë.